ka shkuar në 24.376 numri të vdekurve nga COVID-19. Ministri Shëndecis Frances tha se ka ndara rejonet e vendit në tri kategorisi pas njyrave, e gjelbër, portokali dhe kuqe, varsisht kjo nga densiteti virusit, duke shtuar se pjesa veri lindore dhe jug lindore janë zonat më të prekurat të Fransës. Në 24 orë të fundit në Fransë janë registruar 1039 rastet e reja, duke të quar kështu numrin e përgjithshëm të infektuarve në 199.254, tha Ministri Shëndecis. Drejtori përgjithshëm i Ministrisë së Shëndecis, Gjerome Salomon, tha se 26.283 pacientë po trajtojnë në spitalje, duke shtuar se në vend për të 22 të ndit me radhë, ka vazhduar të bje numri pacientëve në njësi e kujdesit intensiv. 1.228 persona janë shëruar brenda 24 orve të fundit, duke të quar numri në përgjithshëm të pacientve që kam poshtur këtë së mundje në pothuajse 50.000. Në 24 orë të fundit kanë humur jetën 289 persona në spitalje dhe në shtëpit e kujdestit për të moshuar, duke të shuar numri në përgjithshëm të viktimave në 24.376, dërsta për tyre 9.132 janë persona që kanë dëruar jetë në shtëpit e kujdestit. Pavarësi shifrave, Franca ka vendosur që nga data 11 maj të njësapja e vendit.